U për hir të parë po bëj intervistë me trenerin i cili u prim më të mirë në futbollin kosovar pas një papik dyshimi. E këto me mua është Ismet Munishi. Trener, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Trener, një fitore dje me skuadrën, me ir skuadrën të anë Gjilanit që ke pasur, fituat me rezultat 2-1. Para se me dalë të ndeshja, në Gjilan do të me thonë që kom kalu shumë mirë dhe jëmë taku me miqë të miqë shumë që i kom atje. Ma kam bo një pritje fantastike dhe edhe me tifos skifterat, edhe me ish bashkëpuntor të me të klubit Gjilanit. Jëmë taku pak parandeshe si kujtu ma të momentet që i kemi kalu së bashku. Po është edhe disa fotografi me disa prej fonsave të vogël. Po. është shumë moment i mirë, sidomos kur të kujtojnë edhe vinë bojnë fotografi pavarësisht që imposht. Realisht fotografinë e kum lipone me bo, sepse ajo është djali miku të Arben Zeqirit, është Zidane ko emnin, edhe është një skifter i vogël. Kështu që unë pata kësaj radhe privilegjin me bo një foto me Zidanin, që është me të vërtet një djalësh shumë simpatik. Ndeshja, me thonë drejtën, Gjilani ka qenë favorit para kësaj ndeshjes, edhe ka një skuadër shumë të mirë. Edhe në asnjë moment nuk është pjesa e tabelës kur Gjilani nuk korespondon me kualitetin që ka si skuadër. Kemi bërë një përpjekje jashtëzakonisht të madhe në përgatitjen e ndeshjes me stafin edhe ka rezultu tjetë e suksesshme. Gjithmonë edhe duke i falendëru lojtarët që kanë bërë një punë të jashtëzakonshme edhe muj me thonë që kanë dhënë gjithçka prej vetit për me mri këtë rezultat kundër një skuadrës që është jashtëzakonisht e fortë. Trener, ke afërsisht 5 ndeshje radhës i pahumbje. Siç duket e ke kthyer dukagjinë në shina, sepse fillimin e ke pas jo është mirë. Se këtë vit Superliga është shumë e fortë. Edhe mendoj që është më e fortë ndonjëherë. Këto na e kemi kuptu moti, por kur ka marrë të skuadra dukagjinit, kemi ndryshu pak edhe strukturën e futbolistëve dhe stilin e lojës. Kjo më i me thonë që na ka kushtu se na kemi bënë ndeshje shumë të mira dhe nuk kemi marrë pikë. Në sajet që kundërshtarët kanë jashtëzakonisht shumë kualitet. Tashti pak e kemi ndryshu edhe stilin e lojës në raport që me marrë ma shumë pikë. Mësë me lujtë qaq ofanzive dhe qaq bukur, por me lujtë një futbol ma të sigurt në fazën defanzive, ma të vëmendshëm, edhe në momente mi godit kundërshtarët aty ku janë dopt. Edhe ka rezultu e sukseshme, sidomos këto ndeshjet e fundit, ku me nën kampionin Lapin kemi korë fitore, me Ballkanin kemi lujtë një ndeshje baras, që shumë kolaj kemi mujtë me fitu, Suarekën e kemi dominu plotësisht, e kemi dominu ndeshën, është mbyllë 2-2 dhe kemi fitu këtë ndeshje me Gjilanin që realisht ka qenë edhe qërshia në torte, por edhe një përballë jashtëzakonisht e vështirë. Trener, si thashë në fillim, e ke marrë një skuadër kush dash me bëllë shumë ndryshime, por pavarësisht ndryshimeve, ke pasur problem edhe me pjesën e lëndimeve, ku edhe tash për tash vetëm se po zgjat në disa prelitarëve, se dhe mos vija mbrojtjes me Besi Ramadanin, Egzon Sinanin e disa prejtë tjerve që i mungojnë skuadrës e duka qinë. Sa po e kitë vështirë me rritë me komponu ekipën? Kemi pas dëmtime, Besir Iseni është dëmtu që ndeshin e dytë me Suarekën atje, është një lejtar fantastik, një lejtar që krejtë fazën përgaditore, ka lujtë në formacionë dhe pastaj detyrimisht pas lëndimit është dashtë më fut në operacion edhe po rikuperohet shumë mirë. Pastaj dëmtimi po ashtu i lartë i Minit që ka pas një intervenim, po ashtu në kaloni munges jashtëzakonisht madhe, është Met Milaku që ka dëmtu klavikullën në ndeshjen parandeshjes me Suarekën ku kemi pas një
një stërvitje taktike, një stërvitje të tempit ultë, për ka qenë një top i lartë dhe ka rarë shumë keq. Edhe dëmtoj klavikullën, edhe Gzon Sinani, po ashtu në ndeshje me Suarekën e ka pas një ramje dhe ajë do tjetë për një kohë jashtë fushës blertë. Na jemi mundu me i gjithë zavendësimet adekuate, kemi një fond të mirë lejtarve, edhe kemi qenë detyrum që me bon ndryshime edhe me pregadit lejtar të ri për këto pozicione. Trener, kur i shku në fillim tek Duka Gjini, pavarësisht kërkesave që i kërkon të, por cilat ka qenë kërkesa e skuadrës Duka Gjinit, karshiteje për këtë edicion? Nuk ka pas ndaj kërkesë ose objektiv. Absolut, as nuk kemi bisedu për objektiva, por nashta edhe na njihemi mirë edhe unë me Superligën edhe Superliga me mu. Skuadrat që marrin e din që jam një trener ambicioz, nuk ka nevojë me fol për objektiva, e din që unë jap maksimumin. Vetëm drejtori sportiv Korab Desko më ka njoftu që ditën e parë stërvitjeve që i kemi dy lojtarë të ri, shumë talentum. Njoni është Ekuran Berisha, tjetëri është Dardan Morina. Edhe më ka thonë, trener, sot njofën e ty, këta të ti kanë me lujtë. Kjo ka qenë. Unë e mora pak me rezervë, me thonë drejten, nuk e dita që bëhet fjallë për një kvalitet tilë. Edhe po ashtu, nga skuadra Gjilanit, unë transferova Erlis Gjemajlin që e kumë pasë të skuadra Gjilanit nga akademia, është lejtari akademisë Gjilanit që ka dalë edhe ky ka qenë një sugjerim që e ku marë para fillimit sezonit edhe o jëmë jashtë zakonisht i knaqën që kur shkoj me një skuadrë hasin në lejtarë të talentumë dhe lejtarë që nesër kushtimisht mujnë me lujtë edhe për përfaqësuesin e Kosovës. Kje dhe superlativa për Ekuran Berishën edhe për nesë postimeve? Hekurani është një djalë fantastik me karakter shumë të fortë, është një djalë jashtëzakonisht i fuqishëm, ambicioz edhe jashtëzakonisht i dëgjueshëm. Sepse me thonë drejtën këtë kohë me 18 vjet me lujt në Superligën e Kosovës nuk është as pak e lehtë. Edhe plus me shënu gola me qenë i dyti në listën e gola shënuesve të ligës. Trener, sa është Si e mërë këtë gudzim një dhonë apsir lejtarëve të rinë kërë marim parasysh me ekipet e tjera që e kanë shumë problem? Unë nuk ju bëj nera tyne, vetëm i shikoj parametrat e tyne dhe unë nëse parametrat i kanë në regullë dhe të knaqme që unë e menoj, unë e i fus në loj. Nuk është se unë ju bëj në i favor, por i shikoj që janë talentum që mujnë me lujt edhe atër vendosi që mu më ka një mu shumë pasi që e kom byllë karjerën si futbolist, 5 vite e kom punu si agenti futbolist dhe e njofë shumë mirë scoutingun. Edhe lejtartë, jashtë zakonisht diti qesë në peshore saj për këtë parametrave. Cilët prej lejtarëve përveç Erlis Gjemajlit ka qenë kërkesë që më bashku për asë kuadrës e Duka Gjinit? A ka qenë edhe Ukrajnasi Komutov? Po, ka qenë Ukrajnasi Komutov. Mërgim Pevçeli, Egzon Sinani, Ilir Syla, Tum Bardhoku. Na nuk e kemi pas ekskluzivitetin që sepse edhe buxhetin e kemi modest, nuk është se kemi buxhet si Ballkani, si Drita, si Gjilani, si Prishtina, si këto skuadrat që Suareka, që kanë investuar jashtëzakonisht shumë këtë sezon, na jemi më modest, por kjo nuk do të thotë që nuk do t'i njekim objektivat madhore. Trener, e përmend në fillim që konkurenca është rritur sidomos në Superligën e Kosovës në futboll. Apo e shë kështu edhe ti mënyrën e vlerës tregut shumë të shtrejt sidomos tek futbollistët vendor. Edhe si e komenton këtë? Konkurenca edhe synimi objektivave nga klubet e rrisin vlerën e futbolistëve. Më thonë, kur 2-3 klubet tentojnë me marrë një futbolist, automatikisht rritët vlera e futbolistit. Kjo është nësajet e organizimit mirë të klubeve që kemi këtë vetë,
Na mos tarojmë se edhe Feronikli është skuadër jashtëzakonisht organizume, pavarësisht që ka shumë pak pikë në tabelë, por kjo ka qenë determinuese që të rritet çmimi i futbollistëve. Çka duhet bëhet në futbollin e Kosovës është që skuadrat të bëjnë qendra stërvitore edhe të kenë vëmendje më shumë tek lojtarët e rinj edhe tek zhvillimi i tyre në akademi. Për mos me pagu shumë shtrejt, ata duhet të tentojnë që edhe të zbulojnë talenta nga akademitë të tyre. A ka diçka tek klubi i Dugazinit përveç këtyre lojtarëve që përmendë? A mund të shohim ta lojtarët në një tar me të afërt diku në Evropë? Sigurisht se po. Sigurisht se po. Këta janë lojtarë që kanë me të vërtet parametra fantastik, janë shumë të talentuar edhe unë besoj fuqishëm se këta lojtarë do të transferohen sikur disa ishë lojtarë që i kam pas edhe tash luajnë në liga shumë të forta. Edhe këta janë kaliber që kaliber i tyre dhe me thonë edhe me karakter edhe me talent edhe me gjitha se do të i kaloj nivelin e futbolit Kosovës edhe do të transferohen në kampionate më të forta. Trener, dim që nuk mund në amë i kësaj pjesës zhvillimeve të fundit të futbolit Kosovar, se dhe mos një ekipi cilin brenda 24 orëve bëri dy ndryshime në pjesën e njoftimeve. Fillimisht u tërheqi nga gara, por më pas u rikthye. Si e komenton këtë pjesë dhe në rast se ishte larguar Fronikili 74, a do të varfrohi liga dhe si ke parë edhe reagimet e klubeve duke marrë parasysh që disa prej tyre ka mundur të zbrisin edhe me pikë? Mendoj që Feronikli ka marrë një vendim të ngutshëm. Pastaj normalisht kur njoftohet gjakun aty kanë rradhë pishmon sepse nuk është kë kollajshme që të shohet një klub për shkak të një referimit. Muj me thonë lirisht. Është gjë e mirë që ata kanë vazhdu garat. Edhe por asese nuk arsyetoj pjesën, unë besoj se duhet akoma të ngritet integriteti i garës në futbollin e Kosovës edhe integriteti i referimit. Do me thonë këto e në qëndrimet e mija. Komentimi jot në lidhje me pjesën e trenerëve të huaj që përbërësojnë si e shef trenerë këtë. Duke marrë parasysh nuk kusht e njojnë ligën edhe fillimisht mund flasin e për objektiva dërisa disa për i tyre mund pojnë që dhe ta marrim ose të shkojmë në Evropë. Më varët të cila pjesë të ekipet që janë në krizë. Prej krizës mund më nxjerr vetëm një trener që i njeh rrethonat e njeh ligën e njeh ka shumë informata për ligën. Ndërsa për puna fatgjate mujnë me pas sukses trenerat e huaj sepse nuk është që edhe nuk kanë sjellë risi në futbollin e Kosovës. Tashti është ekonomia e lirë tregut edhe secili vendos objektivat e vet trenerin e vet. Por që unë besoj që klubet nuk janë shumica klubet në Kosovë marrin trenerin vetëm si emën, as nuk e din si lunë, as çfarë sistemi lunë. Vetëm ka ndodhur edhe më herët në Kosovë kanë pas super skuadër, super ofanzive, kanë marrë trenerin që lunë futbol defanziv, po veç jam një kanë dita, jam një mahtë, po nuk ja kanë njofë stilin e lojës. Edhe kjo është kjo është me të vërtet pak qesharake, por si do që tjetë, tash kam fillu klubet pak më bëma të organizume, kanë drejtora sportiv që i njojnë rrethonat, i njojnë futbolin, edhe ndoshta... Po që duhet e ndë punë? Po normalisht që duhet e ndë punë, duhet të na shumë punë. Trener, Sopolia këtë edicion për një është shumë e zjarë, po si me ndonë ti kadrë dhe 5 kadra cila do t'jnë ato që duke liftojnë dherën fund për kreun? Me thonë drejten, sa kom po në deri tash, drita ka skuadër shumë të mirë, e ka rujtë organikën edhe është përforcu me elemente shumë të mira, Ballkani është shumë i fort, po ashtu, Prishtina, Lapi, mos të harrojmë, Suareka, por e ka bo shumë shpejt, do në kohën e vetë që, sepse është edhe relativisht klubi i ri, mas pari duhet
të kaloj një kohë dhe të bëhet seleksionimi adekuat ndër vitet që të arrijet një skuadër fantastike, por ata përpjekjet po i bojnë, përpjekjet e arzakonshme. Ka skuadra shumë të mira, më jë thonë, Malisheva lu një futbol shumë të mirë. Më më pëlqen futbolin që lu një Malisheva dhe ka një skuadrë me lojtarë shumë të ri, shumë të mirë. Po deri tash nuk e kisha dhonë nëj favorit. Është shumë e vështirë. O shumë e vështirë me dhonë nëj favorit absolut. Por deri këto, si shifet edhe me pik, është se drita ka të regu seriositet pak matë madhë se këto skuadrë tjera. Trenerë, e dim që e kishin shumë pjese, shumë skuadrave. A ki sakrifikuar do njëherë për një ekip pavarësisht kër e din qëfar krize ka posë? Kemi sakrifiku, po. Edhe po, kemi... i ke rapi shman? Jo, si kom rapi shman asë një ere, sepse na futbolin e kemi pasion edhe janë disa gjana që janë matë më dhaja nështë se financat, se besnikria ndaj tifozve aty ku ke ponu, aty ku t'kam përkra. Kjo ka fillu me thonë prej vushtres që me të vërtet kemi pas edhe krizë financiare, por kemi arrit me dalë kampion. Do shta është klubi vetëm cili ka pas krizën matë mollë financiare për që Gjordin 7 muaj për pages edhe me dalë kampion. Po, është, kjo është për liber të genisit. Edhe është e vërtet që kemi sakrifiku edhe kur kom shku trener në Prishtinë, sepse ka qenë gjendja kaotike. Por jam shumë krenar që kom shku aty edhe si djali qytetit më ka pasije që minajt karshi klubit në ditë matë fështira. Edhe kemi bo një punë fantastike aty. Edhe klubet tjera ka ku kemi sakrifiku jashtëzakonisht shumë. Edhe absolutisht nuk i bim pishman. Cila ka qenë kërkesa me që dyqme e ndo një klubi që të ka thënë ty kështu për objektivat klubit? Kur kom shku trener të Ajvalia, kemi bisedu me president ka qenë Meda. Kanë qenë Meda dhe Ragipi dy pronar dhe dy president, por këngëtari Meda, këngëtari mirë një orë që shvizoj rastin me përshëndet, të bisedu edhe e ka pasion futbolin, njërë zakoni shumë, ka qenë edhe vetë futbolist. Trener tha, po flasim për objektiva, ishin atër skuadrat forta, Prishtina, Feronikli, kishte skuadrat forta, njërë zakonisht. Trener tha, vetëm një objektiv, tha, du me qitë për para, thash cilin, tha me mujtë Prishtinën. Se asnjëherë, nuk ishim vitu. Thash edhe unë, pa të garantoj që këtë objektiv, thash pa e mujtë njerë s'kem me lunë, thash edhe. E kri objektivin. Shë dhe lejtar, pavarësi që ka posë punë me ty, ka posë histori shumë gjaj shumë interesante. Edhe krejt historirat që kanë tregu me trenerin Spent Munishi. Ti që a ke vendosë me nga të regu t'i që kanë ndo një histori të bukur. Ndash si trener, ndash si futbolist që ke qenë. Historina kemi plot, me thonë drejten, edhe nuk është se po mbjen mena i njona për momentin, po kemi plot historina, nuk është se edhe me ekipin, edhe si futbolist, edhe si trener, nuk është se po më kujtohet tash momentalisht nga i njonas. Okej, okay, ndërko, sa të kujtohet, po kale pak të sportin ndërkëntuar. Okej. Okay. E di që topi hartë o zëvë Rodri, por se ke pati këtë pikë pamje? Rodri është një super futbolist edhe ka shkëllqy edhe në kampionatin evropian edhe me Manchester City. Edhe kush e ka meritu si pas të idrën? E ka meritu, besoj që Vinicius i ka pasi impact ma tepër gjatë vitit. Edhe ka qenë determinus që Real Madrid i fiton Ligën e Kampionëve. Mendoj që e ka meritu Viniciusi edhe, por ka disa fërkime mes klubit më të madh në botë edhe UEFA-s. Edhe te liga që kanë dashur me bë këto klubet e pasuna. Edhe te
do më thonë kanë qenë prezente këto, kanë qenë prezente këto, edhe tashti gjithmonë nuk thuhen shumë sene në media, por që ekzistojnë, edhe hatërmbetjet ekzistojnë në futbol. Si është, si vjetë pjesën e La Ligës, me qenë se je tifoz i fjaftë dhe i skuadrës e Real Madridit? Mu më pëlqen Real Madridi, kështë gjamat, nuk jam tifoz qas që i flakë që... tash në opinion ke dojnë trener, nuk e di. Po, është e vërtet se tash, kur pytësh për simpatin dhe një skuadrës, është normale që... është bërë shumë mirë që është forcu Barcelona erëzakonisht shumë, sepse patro interesimi derbit në 3-4 vitet e fundit, sepse Barcelona ishte një tranzicion, edhe po te i kalon të edhe një krizë dhe financiare, dhe e tash mendoj që me ndeshin e fundit ku na demoloj plëtsisht, është rikthy erëzakonisht edhe interesimi, me qëtë kur kom bisedu me tifoz të Barcelonës, ju kom thonë që kanë marrë një trener shumë të mirë, sepse e kom përcjellë edhe të Bayerni edhe të kombëtarja gjermane, edhe kur ka qenë dim si Joachim Löw, është një trener jashtëzakonisht i mirë edhe e ka kthyer shkëlqimin e Barcelonës, që është shumë mirë edhe për futbollin spanjoll, edhe për derbin, por edhe për futbollin botënor. Mbappé, trener ndështim apo është ende herë të çuat? Jo, Mbappé është super lejtar. Nuk mund Mbappé me harru me lut futboll. Nuk. Por që pikrisht Johan Cruyff ka thonë që minimumi 6 muaj ditë i vini lojtari të ambientohet, dhe kjo është shumë e vërtet. Pra ndaj edhe në ju bëj apel klubeve që mos ndryshojnë shumë organikën, sepse edhe Mbappe besoj që ka kalu një periudhë shumë fështirë të Parisit deri sa është shkëput, ka pas shumë tendencë për menala aty me gjdo kusht, edhe e ka vujt këtë pjesë, edhe besoj që ka artë ashtë të klubi ma i madhin botë, edhe do të fitoj edhe trofej, do të fitoj edhe topatart, do të fitoj edhe, sepse botë fjallë më starojma, e me 18 vjetë ka fitu botërorin, ka qenë protagonisti kryesor të Franca kure ka fitu botënorin. Zhegrova super talent. Me një fjallë kështë në zhargonit popullor. Zhegrova është një futbolist që pikrisht për këta futbolist shikohet futboli. Më thonë është një virtuaz me topin, është një talent shumë i rallë. Shqyqër që e kemi. Edhe do transferohet në një skuadrë shumë të madhe. Do transferohet, a i mund me lytë në gjdo skuadrë të botës, me kualitetin që ka. Ka pas pak rezerva, kur kom thonë këta para 5-6 mujve, por tash besoj se jom binde dhe opinioni. Amir Rahmani, Ardiani Ismaili, pjesa mbrojtjes, si të kumëtare e Shqipëris dhe të Kosovës, si po i shek të njërën e lojve që po luin të ekipët dhe të kumëtare? Të dytë janë lojtarë fantastik. Ata luinë, ajo është kulmi i futbolit. Edhe janë djemë fantastik, janë djemë që kanë mërmëri me punë, me angazhim, me sakrificë shumë të madhe, edhe të dytë janë lojtarë fantastik, si të kumëtarja, si të klubet e tyre, kom veç fjallë të njëra. Trener, e di që ke pasur reagimet më hershme më lidhe me këto provokime që i bojnë, po kemi parë me dhe mbërëm një ka ndodhë një provokim i tifozve qek, ku shfaqen banerat, dhe me pas sot reagoj edhe futbolisti Albin Ramoni. Qka duhet me bo Federata Futbolit Kosovës, apo në krasimisht dhe Federata Shqiptare Futbolit, që musë paktën të bëjnë ndo një kërkesë ose ankesë në lidhje me këto provokimet e shpeshta? Na nuk mu i mu marrë me tifoz të botës që a bojmë, për që duhet bojmë ankesa, dhe më besaj se jo në duke bo ankesa. Edhe është të vërtet që kam bo ankesa, dhe me thonë. Edhe është të stimulun edhe nga politika, dhe nuk është se tifoz të klubeve nuk janë edhe të manipulushëm, edhe shfrytëzohen nga politika, shfrytëzohen nga çarqet e ndryshme, por që ankesat janë ato që ankesat edhe pastaj dënimet që shqiptohen, besoj se në këtë formë do të më reagoj. Arber Hoxha, një futbollist i cili
ka dollur thuisi nga duart thua, me qenë se ke sinjone prej trenerve që ke thonë më shumë të japësirë dhe tash është holë në kusht. Arbor Oja është një lejtar shumë i mirë që edhe ai kam rrimë punë me nuk e ka pas fare të kollajshme rrugtimin deri këtu. Sidomos e ka pas një lëndim afërsisht 8 muaj jashtë. Fusha. Po e ka pas një dëmtim, po që me punë me është rikthy me vullnet shumë të madhe dhe edhe Arbor Oja është duke luajtur shumë mirë te Dinamo Zagrebit, edhe besoj se edhe Arbor Oja do ta shohim edhe në klub më të madh se Dinamo e Zagrebit, sepse edhe te kombëtarja ka tregu lojë shumë të mira edhe aty. Edhe bëhet fjalë për një futbollist të jashtëzakonisht mirë. A ke kontakte të trener pa, me secilin prej lojtarëve që ki pasur punë me ta? Vazhdimisht. Edhe beson që kanë me pas lëvizje gjatë afatit të janarit? Nuk kam bisedu për lëvizje, por që ka pas tentativa, ka pas. Ma shumë e diskutojmë pjesën e lojve, pjesën ku akoma joja pak do sugjerime, do sene që nuk mjafton sepse futbolli është një diçka që duhet më përmirësu në vazhdimësi, edhe i përgëzaj për sukseset kër i bojnë. Që në Dina është zakonisht mirë dhe e një suksesin e tyne. Mirlin Dokun, trener, duke pare, kemi pare dhe treneri i Rubin Kazanit, që e quen si pri më të mirëve të skuadrë e ti, në disa për i deklaratave. Si është Mirlin Dokun, zhjë dhe në fillimisht që ka po më në shku në Rusi, dhe beson që më rënda kësaj vere do tjetë, do të rikthejet në Evropë. Ka pas edhe ai në vazhdimësi ka pas oferta edhe për klube evropiane dhe për klube ruse. Zgjedhjen që e ka bo, atje është një kampionat jashtëzakonisht i fort, pavarësisht që nuk luin, nuk marrin pjesë në garat evropiane, shkaku sankcioneve, kështu. Por që në zhvillimin e Mirlin Dokut si lojtari ka shërbi jashtëzakonisht mirë. Edhe kushtet për punje fantastike, klubet janë jashtëzakonisht organizume, edhe na që kemi qef me, pra, me pasa ma shpejt në Evropë, dhe është zoti që të ndodhë një gjë tillë, por besoj se ajo është atje krejt në regullë dhe nuk ka asnjë lloj, është liga është zakonisht e fort në Rusi. Shumë jemi pranë edhe ndeshjeve të kontareve, kontare së Kosovës dhe cila du të luaj në ndeshje, dhe i Rumanis dhe Lituanis, si mendon, cilat menon që konvencionet e parashikimit pavarësisht që ndaj Rumanis do tjetë te përfështirë? Do tjetë te përfështirë, po do të me shku një ndeshje me lujtë pa ngarkes atje, besoj se nuk do të ngarkohen me rezultatin se si do të kryet, se qatë do të kryet, sepse është një rezultat vështirë, arrit që me fitu atje 4-0, po bëhet fjallë Rumania është një skuadër shumë mirë. Por qatë do të thonë që ka fillu më përmirësu, do më thonë, kombëtarja. Nuk është kaotike si që ka qenë në kvalifikuset e më parshme. Vrejt një përmirësim, vrejt një lojë me e mirë. Jënë dollë më pah, sidomos lejtartë nga Superligat, që një komë sugjeru para 3-4 vjetet, që ma seriosisht mi pa lejtartë të Superligës. Tash, do më thonë, shumica, dikun 8-9 lejtarë, lujtë në formacion deshin e fundit. Edhe po shifët një entuziasm, një atmosferë ndryshe prej ardhes së trenerit Foda, edhe gjithë aty me qenë ma dëvëmendshëm, edhe me qenë ma profesional. A është prej trenerve më të mirë që kemi pasur deri tash te kombëtari i Kosovës? Nuk muj me vlerësu gjatë rrugës, e ka stabilizu kombëtarin, nuk muj me vlerësu gjatë rrugës, por sigurisht se pas një kohë, pas një kampanje, sigurisht se vlerësimi do të jetë më i qartë. Edhe deri këtu, hiç atë ndeshjen me Rumaninë që ka gabu taktikisht, do të më thon hapur. Besoj se këto ndeshje tjera ka qenë jashtëzakonisht në nivel. Te Shqipëria? Shqipëria nuk po mundet me bo atë hapin që me i mund kombëtarët e mëdhaja në Italinë, në Kroacinë, në Spanjë, por ka ngelë të niveli i Qekisë, i Polonisë, i këtyre, dhe më thonë se, por edhe si që ka qenë, është shumë ma mirë, edhe unë besoj se
besoj se edhe aty ka lojtarë jashtëzakonisht tri, jashtëzakonisht mirë dhe ndoshta dikur do të arrim edhe nivelin që tim poshtim edhe këto kombëtarët e mëdha që do të ishte diçka fantastike. Sepret këto dy sfida që kam zhvillu, beson që kam arrit bëj diçka sidomos me check-in. Sfida është zakonisht e vështira. Por ndeshja fundit me Gjorgjin e shumë shpresë sepse ka qenë një ndeshje jashtëzakonisht e përgatitur mirë edhe jashtëzakonisht e interpretuar mirë nga futbollistët në fushë. Mos harrojmë Gjorgjia është një kombëtare që cila sidomos me ardhmën e trenerit Vili Sanjol është përmirësuar jashtëzakonisht shumë, luni futboll shumë dinamik, luftarak, shpejt, nuk është as pak kundërshtar i lehtë. Edhe pikërisht kjo ndeshje na jep shpresë se do të kemi rezultate më të mira. Trener, po kalim pak edhe tek mençense me ime edhe tek futbolli ndërkombëtar. Premier Liga Angleze, sot një derbi Manchester United Chelsea, cila nis nga ora 17:30. Parashikimi yt dhe çka mendon si do të rrjedh kjo ndeshje? Duke marrë parasysh që Manchesteri tashmë ka për trener të përkohshëm Rudvan Nistelrooy, mysulmuesin e rrezikshëm. Chelsea është shumë më mirë këtë vit. Gjatë që nuk mujna me thonë për Manchesterin, por sigurisht që skuadër e madhe ka kualitet jashtëzakonisht shumë edhe kjo është një derbi që nuk dihet. Epilogu, por si do të jetë lirisht mujna me thonë për Manchester United se pas ikjes Alex Fergusonit edhe nashta masi edhe Jose Mourinho nuk ka mujt me stabilizu klubin do tjetë shumë e vështirë sepse ai e thot që arritja më e madhe në karierën e tij është vendi i dytë me Manchester United. S'ka pas. Edhe po del që ka pas shumë drejt. Ndërsa Chelsea është përmirësu këtë vit, është përmirësu jashtëzakonisht shumë në krahasim me vitin e kaluar. Konde është kampion si vjet në Premier League. Prapë besoj se City është më i fortë se me të gjithë përpjekjet që po i bën Arsenali edhe Liverpooli është jashtëzakonisht mirë, por konsistenca që na ka tregu Manchester City që mund me majt në këtë garën maratonike. Besoj se do të jetë determinuese, do të më pranu botnisht që Guardiola është super trener. Ndryshimi i trener po shumë një Arne Slot i cili po arrin rezultate, por jo as luajn edhe se ka pasur Jürgen Kloppi. Tash ti me krasu Jürgen Kloppin me Arne Slotin, falni po. Kloppi është ai që ka bërë revolucion të Liverpoolit, mos harroj. Ne e dim ku ka qenë Liverpooli para Kloppit edhe ja kalon kohë gjatgatshëm trenerit. Që është trener i mirë, por nuk është në nivelin e Kloppit. Në Serie A italiane këndër është kampion. Interi edhe Niko të godë do dominoj atje. Interi. Sepse tash Juventusi ka fillu një ngritje fantastike me bo. Këto skuadra tjera nuk i shof. Conte mund me bo, po e rivim pak kohë sepse këto janë shumë të forta. Por mendoj që Juventusi po ngritet në ato nivele ku jemi mësu me po. Por Interi është diçka që është shumë i gatshëm edhe skuadrë shumë e fort. Edhe besoj se i ka për parësit edhe këtë vit pastaj vitin tjetër të shofim. Se që do ndo. Në Bundesliga si vjet, a është sërish Bayer Leverkusen me gjokën? Tashti vjet e patë një curi fantastike dhe si vjet krejt skuadrat marrin ma seriosisht si kampioni Bundesligës edhe po kam vështërsit e veta sepse është vështirë me rujt titullin e kampionit. Nuk e shafë që mujnë me përsërit suksesin që e kam pas, po të gjithsesi ka qenë një gjoj jashtëzakonisht e bukur që e kanë bëhet gjoka ka shkëllqy në atë kampionat, është mirë që është futë edhe në listën për topin e artë, dhe me thonë shqiptari parë që është futë në atë listë që është kremi i futbolit, është futë në historinë e futbolit botnore dhe është një gjoj fantastike.
edhe për granitin, por edhe për neve, që mu i mu krenu ulje. Mar para syrsh arritjet me klubin e Bayer dhe Kuzenit, po ashtu edhe me Zvicrën, a ke pritur që tjetë të pakten top 10 litarët? Kom prit, me thonë drejten kom prit, por që masi e pomë që nuk e kishim votu edhe ne shqiptarët gjakën që është një gjakë shumë e keqe. I kesh dhe imë gishtim e vota, unë jak shep votat maksimales, pse edhe është shumë e natyrshme. Por si dhe që tjetë, graniti është granit, edhe është një lejtar fantastik, edhe mujna e mësu shumë për granitit, jo vetëm futbol, por edhe në karakter, edhe në sjelit gjë. Trener ishte shumë klasi që t'kishë në pas, që t'kemi pra pjesë të emisionit pas dita sportive, po besoj që ose gejtë diçka të fundit për të gjusë të radio Dugazinit. Dëgjuste, unë e vetë jam dëgjuse Radio Dugazinit, sepse do thëj me makinë, dhe gjithmonë, do më thonë, me vite e ndëgjaj Radio Dugazinit, është Radio Dugazinit është pasionin që na kemi. Unë ju përgëzaj juve për punën që e bëni, nuk kom dalë shumë rallë, kom dalë media, kom vendosë pikrisht me ardhë këtu, sepse dini farë obligimi se gjithmonë duke e ndëgju në makinë, duke shku, duke ardhë, duke ndëgju radio, ndihma një obligim me ardhë dhe me dhonë kontributin për këtë radio, sepse është radio fantastike. Edhe veç ju dëshirej punë të marrë dhe shumë suksese. Trener, shumë faleminderit për këto fjalë të mira, edhe une jam shumë i kënaqur që për herë të parë kom pasur mysafir edhe pikërisht në radio. Ishte kënaqësi. Atëherë dëgjues dashur, me neve sot ishte treneri Ismet Munishi, ku diskutuam jo vetëm për Superligën, kemi diskutuar edhe për ngjarjet nga sporti ndërkombëtar, po ashtu edhe për këngëtarët tona. Kështu që ne tashmë shkëputemi për një blok të marketingut, muzikë, lajmet e vlefshme pas kthimit në pjesën e fundit.